Tani kemi ardhur në një moment shumë interesant. Dëgjo. Eneta largo pak mande. Kamerat lutem do fokusoni këmbët e Enetës që vjen drejt meje. Pastaj kur vi ke mua. Si duhet. Po do vitet me ngadalë me hap kështu të bukur, femëror, tip okay. Modele, më kupton? Po. Ngadalë. Jo ka qafër, pak më mbrapa. Problemi është që frekuenca e valve që emetojnë në një aparat që ndodhe në xhepin tim, shkon në ajër dhe atje parabolat e valve shkojnë nga vala në val, nëpërmjet një parabole që ndodhet në satelit. Dhe kjo vjen në një pikë që ndodhet në xhepin tënd. Dhe ti pastaj më thua mua, alo. Po pse nuk flet pak më thjesht? Ti më ke marrë mua nga një numër AMC dhe me që AMC është sponsori ynë kryesor edhe në këtë sezon, e duam një falënderim shumë të madh. Faleminderit AMC. Faleminderit.